Hajde, a lumë që atë lojen? Mirë më njësë mas parë viridan. Është telefoni ma i vogël në botë që do ta prezentojmë, si dhe u telefon për 6.000 plus. A lumë që atë lojë së për më pëlqenë? Që është i vogël është sa nuk mund është me vrejtë në cëllë ndorë, mundet me qenë. Që për më sheli sytë. Që ka fitoj? Fiton për ditëlindje, fiton që telefon. Mas pare urime ditëlindje. Falinderit shumë. Inshallah gjithat mira të Kur s'ka me qëllu, edhe se për më dokët që... Për dokët që të shkjo se të qëkja. E kem telefonin, po, ma të vogël në botë. është... Sot, tepër vogël. Miniatur? 3 cm. Miniatur, super miniatur, po qamë qëditja diçka tjetër, përveç që është miniatur, i patë prapë 2 SIM kartela, dhe më thonë është me... 2 SIM kartela? Po, 2 karta. Ka që vogël? Tepër i vogël, në telefon ma të vogël, faktikisht njëherë para 15 vjetë, kur ja nisë me dalë Nokiat, atër shkëshin të e zvoglu teknologjinë. Dhe më thonë, kompanit u shtyshin kush për bënë telefonin ma të vogël. Edhe ja nisën të shku të poshtë, dhe i sa më rinë 8210, dhe më thonë ka qenë telefoni parë, pi ma të vegjlive në atë vakt. Edhe një model tjetër, prapi Nokias, atër Nokia u konë on top, ka qenë 8330, që dhe më thonë këta se dy të janë konë telefonat ma të vegjel në atë kohë dhe në konë ma simpatik në atë kohë. A e përdorë dikosh këta? Po e përdorën, plot e përdorën. Se faktikisht kjo është i lehtë, baterinë e manë. Shumë sa e manë baterinë? Një 3-4 ditë. 3-4 ditë? Ku mushët kë? E ka adapterin që në kryve. Edhe befasia ma e modhe ke 2 SIM kartela, se jo që është shumë... A ka më dalë është SIM kartel? Shumë i vogël jo, s'ka. Se shumë kësha dash me përvu me thirë, me këshur, apo sa pëllshon zonë. Po këto mund është me lidhë, sigur që lidhë në ato Bluetoothin. Bluetoothin. Mund është me nësë të veshë dhe pa e marrë vesh e kini. Po këta mund është me shtia dhe shtu të veshë i krejt edhe e marrë, ose dika... Faktikisht 2 kartela, 3 cm e gjysë për afërsisht, edhe veç 15 euro. Parëm të sa lezat. Këtu në mëne e merë, folë, e krynë punë me dikon edhe thjesht e gjunë. E gjunë, okej. Te për e mirë. Alo, shumë për më pëlqenë, seriosisht. Shumë simpatik. Ajde mëse për më pëlqenë se i vogël edhe lenë ku dënë, s'ki nevoj, e lenë gjevë të vogël, pantollave dhe qashtë. Po, gjevë po s'ko ka mirë, për gjevë nështë po, për gjevë shumë i përstashëm, se këtë që ka dorën e madhe, këti i hupë krejtë në vërdo. Nuk mund është me kapë me gjevë. Përveç këti telefoni, Gonqe, sot e ke marrë me prezentu një telefon bugjetor, i jem koncentru me një telefon këto ditë karantinës sa i mi konë dhe i qëtash, faktikisht kemi najtë nësot me telefon në dorë, të shletu, të këshyr lajme, gazeta, qa po thëjnë, qa po bëhet. Edhe kumë vrejtë që baterinë, për shumë në telefon të emin, e hargjësha shumë ma shpejt se sa përdërim normal, dhe më thonë përdërim ditëve tjera. Ky telefon që kemë pru sot, është një model i ulefonit, i cili, dhe më thonë, shudhë për baterit madhe. Faktikisht, baterinë e ka 6350 mAh, që logikisht e bjenë sikur gati si powerbank, si powerbanka dikon që të jënë ka 10.000 mAh. Ky 6350 në falë, është një telefon që manë super baterinë. Përdërim normal një 4 ditë, e me ngushtu pak, dhe më thonë me përdorë, qysh me përdorim që tash, nështë një 2 ditë, maksimum 3. 2 ditë është ma shumë se që duhet, more than enough. është luks kjo, një ditë mjafton me majtë. Një ditë, që që tash kërë përna marë në telefonit dhe në fund ditës, dhe më thonë për jemi të knaqën, nga ka që dhe në fund ditës, e që tash me janis me në majtë ka 2-3 ditë është super. Ky telefon për është tjere, të më përveç që baterinë e ka 6350 mAh, dhe më që nga marë shumë gatë, është telefon bugjetor, dhe më thonë nuk është për telefonave të shtrejt, telefon ku veç me 150 euro për shembull, me ta majtë baterinë 2 ditë plus, me pas 3 GB RAM memorie, 32 GB hapësira në mbrëmje me mundësi shtimi, domethënë deri 128 GB, ekran HD 1440 me 720 piksela, ndërsa është i pajisën me 2 kamera, njënën kamerë, dhe më kamerën kryesore ka 13 megapiksel, se deshta me thonë 13 megapiksel, edhe kamerën e dytë për telefoto e ka me 5 megapiksel.
Ndërsa përveç tjera është edhe kamerën e selfit, prapë ka shumë pasër dhe shumë të mirë, sidomos për çmimin që ofron, e ka me 5 megapiksel, 8 megapiksel kamerë. 5 e ka këto telefonën. Softwarekisht është i pajisur edhe me AI sistem, do të thonë sistem inteligent që përdoret me inteligjencë artificiale, që detekton për shembull objektet, thellësinë këto, për arsye që me bo foto sa më të mira. Vjen me procesor gjithashtu quad-core me 4 bërthama, që një herë të bën që ky telefon mos të pas shumë blokim, blokada, glitch, me thonë këtë gjuhën. Kretë ky telefon, përveç tjera është i pajisur edhe me Face Unlock, dhe më thonë qelet edhe me anë të ftyrës, dhe më thonë me thellësi të ftyrës, edhe me fingerprint. Faktikisht këto dy teknologji janë teknologji që i arritin çmimin një telefoni, dhe më thonë Face Unlocku edhe fingerprint. Fingerprinti është i pajisur në këtë pjesën mrapa, edhe ky telefon vjen me 2 SIM kartela, telefon buxhetor, edhe i mirë, edhe me ekran 6 inça ekran, 6 inça është taman. Do të thonë është mesatare e ekranave që sillet këtu. Kështu që përparët që jep është okej, edhe është mjaft i mirë, si për foto, si për video, po mas shumëti, do të thonë është për bateri. Që dhe kështë zgjedh Liridon? Valojnë, sot... Telefonin ma të vogël në botë? Telefonin ma të vogël, se për një me këtë tepër simpatik, edhe mu për vetim la shumë bresa. Unë nuk kisha pa telefon ma të vogël, edhe hina lexova për to, po është telefoni ma i vogël në botë. është telefoni ma i vogël në botë? Jo BMW, jo BMW, po BMW. Telefon që për një me më ka fasjanu, në mund të krynë. Unë në fakt në fillim, kër e pash me ndova që është lotër. Lotër, po që është, po duke si ato kjerët e vogla. Sikur kur blenë në pazar, kështu plastik, po përqelë, bashkë që përqelë. Me vjerën qelë së bashkë. Vështë të vjerën në vesh, lirisht dhe sëndinë. Vath, kështu. Po kur ta merë në dorë, menon që ashtë du të më përgjitë. Faleminderit shumë, Liridon, për këta 2 telefona që i solle sot, informacionet rreth tyne, besoj që kemi ndihmu shikuesve edhe shpresojmë që në shtap se jo ja kemi lehtësu gjepat e tyne. Po. Ku shikove që me folë, për shembull, pse më mundu me bajt telefona tron të mëdhej. Se në gjenë gjera, Bash. Po, se në gjenë gjera. Përzihet pak gjë, po e ose kur donë mi thonë ai kuj s'kam telefon, mund është me përdorë. S'kam, qartë, shumë e mirë, kështu si nxirje e mirë. Faleminderit Liridon, shihemi pas 2 javë dikon, do të kemi diçka tjetër, ndërsa tash është